Policia e Shkodrës në zbatim të një plan masash për mbajtjen në kontroll të situatës kriminale dhe zbatimin e rregullave të kodit rrugor ka intensifikuar kontrollet në terren. Për disa ditësh një grup nga forcat e policisë vazhdon kontrollet në posto bloqe të lëvizshme në pika të ndryshme të qytetit. Mosvendosja e ripit të sigurimit dhe përdorimi i celularit gjatë drejtimit automjetit janë shkaqet kryesore të ndaljes së drejtuesve të automjeteve nga forcat e policisë. Policia e qarkullimit rrugor është mbështetur nga policia rendit. Televizioni Rozafa ishte këtu të shtunë pranë pikave të kontrolleve të policisë rrugore, ku 10 automjete u ndaluan për kontrolle të ndryshme nga punonjësit e policisë. Qarkullimi me gjama të zinë automjete të ndryshme pa një leje është një tjetër arsye e ndaljes nga policia automjeteve. Operacioni ka për qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, ndërgjegjësimin e qytetarëve për rëndësinë e vendosjes së ripit të sigurimit, por edhe të respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor.